Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Forconi imunitetin, kockat dhe ulni kolesterolin. Ky është ushqimi që zvendëson edhe mishin. Patëllxhani është një nga perimet më të dashura për shqiptarët. Atë mund ta përdorni në turshi, ta gatuani në tavë ose ta bëni turli. Madje sipas të dhënave, patëllxhani nuk është një perime, por është një frut botanik që gatuhet si një perime. Ai përket familjes që ka lidhje me domatet, specat dhe patatet. Patëllxhani rritet njësoj si domatet dhe ekzistojnë në plot 300 varietete të patëllxhanit që ndryshojnë nga forma, përmasa dhe ngjyra, si jeshil, të bardhë, vjollcë dhe portokalli. Patëllxhani në përmasa të vogla ka një lëkurë mjaft të hollë dhe shije më të ëmbël se patëllxhani i madh. Përdorimi i tij mund të përdoret edhe në mënyra të ndryshme. Ai mund të gatuhet edhe në gjellët tuaja të tavës, madje edhe në forma të tjera të gatimit, si pjesë turlive dhe zarzavateve të tjera që janë tradicionale për ne shqiptarët. Përdorimi i tij mbetet gjithmonë një traditë orientale. Pa haruar që glikoja me patëllxhan të vegjël të mbushur me bajame është një specialitet më vete për pjesën më të madhe të zonjave shtëpiake. Patëllxhanët kanë nivele të ulta të yndyrës, kolesterolit dhe të kripës. Patëllxhanët janë një zvendësues ideal i mishit në dieta vegetariane. Ato kanë aftësinë të forcojë kockat, të parandalojë osteoporozën, të reduktojë simptomat e anemisë, të fuqizojë funksionin e trurit, të përmirësojë gjithashtu dhe shëndetin kardiovaskular, sistemin tretës, të ndihmojnë në rënjën e peshë, të mbajë diabetin në kontroll, të ulët sistemin kundër problemeve të stresit, të mbrojë edhe nga defektet e lindjes, madje edhe të parandalojë një sër komplikacionesh në trupin tuaj, citojnë ekspertët e Healthline. Vlerat fantastike të patëllxhanit vijnë kryesisht nga vitaminat dhe mineralet që ai i përmban me shumicë. Patëllxhani është i mbushur me vitaminën C, vitaminën K, vitaminën B6, magnez, fosfor, bakër, fibër, acid folik, potas dhe mangan. Në këtë video do të rendisim përfitimet kryesore që do të merrni nga patëllxhani sipas ekspertëve të Healthline. Patëllxhani ndihmon me tretjen. Është një burim i jashtëzakonshëm i fibrave, një element i nevojshëm për mbajtjen e një diete më të ekuilibruar dhe të balancuar. Fibra është thelbësore për shëndetin gastrointestinal, për lëvizjen e rregullt të zorëve dhe të muskujve, për gjegjes, për përcjelljen e ushqimit në trup. Patëllxhani nxit edhe rënjen e tepër të peshës, duke ndihmuar në një organizëm më të fortë. Duke qenë se patëllxhani nuk ka as yndyrë as kolesterol, është një ushqim shumë i shëndetshëm për njerëzit që përpiqen të bien nga pesha ose të luftojnë kështu edhe problemet të obezitetit. Ajo është një nga produktet më të mira ushqyese që nuk duhet të mungojë në dietën tuaj. Për shkak të larmishmërisë së ushqimeve që përmban, është një nga elementët më të mirë për trupin dhe për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Ai ndihmon gjithashtu edhe në problemet tuaja të humorit, duke sinjalizuar trupin se ka nevojë të mbështetet në funksionet e duhura. Patëllxhani është një mbrojtës shumë i mirë i sistemit tuaj tretës. Ai ndihmon edhe kundër problemeve të tilla. Patëllxhani rrit imunitetin. Patëllxhani është një burim i pasur me antioksidantë, të cilë shërbejnë edhe si një mburoj ndaj njësër problemet. Patëllxhani ka element të vitaminës C, element i thelbësor në sistemin imunitar, sepse stimulon prodhimin e aktivitetit të qelizave të bardha, dhe është një nga efektet më të mira mbrojtëse për trupin tuaj. Shëndeti i kockave do të përmirësohet. Patëllxhani është një burim i mirë për ata që janë të rrezikuar nga degradimi i kockave dhe osteoporoza. Patëllxhani ka në përmbajtje të tij element të mirë të kaliumit, të cilat janë të rëndësishëm për stabilizimin e presionit të gjakut dhe menaxhimin e problemeve të tilla. Ato ndihmojnë edhe për të pasur kocka më të shëndetshme, më të forta dhe më të mbrojtura nga këto probleme. Patëllxhani është një nga perimet më të dashura për shqiptarët, dhe përfshirja e tij në dietën tuaj është një aspekt i mirëmbrojtës, i cili ndihmon në parandalimin e një sër komplikacionesh. Por sipas të dhënave të Healthline, patëllxhani nuk është një perime. Ai është një frut që gatuhet si një perime. Gjithashtu, patëllxhani është një nga produktet më të mira ushqimore që nuk duhet të mungojë në dietën tuaj për shkak të larmishmërisë dhe benefiteve të larta që ai përmban me shumicë.
Si pas ullëtimeve laboratorike, patollxhanët kanë efekte të forta antioksiduese, për shkak të përmbajtjes së saj të antiocianinës të cilat mbrojnë qelizat tuaja të trurit, dhe mund të ofrojnë shumë përfitime. Është gjithashtu i lartë në fibra, kalium, vitaminën C dhe vitaminën B6, të cilët janë element shumë të rëndësishëm të imunitetit tuaj dhe parandalimin e komplikacioneve dhe tjera. Patollxhani është i pasur me flavonoide, pasi përmban 13 komponent fenolik të cilët janë të dobishëm për shëndetin dhe kanë efekte të mira antioksiduese. Dhe përfshirja e tyre në dietën tuaj është një aspekt i mirë mbrojtës në reduktimin e këtyre problemeve. Patollxhani duhet të shtohet me patjetër në dietën tuaj për shkak të larmishmërisë që ofron trupi dhe shëndeti tuaj. Dhe sigurohuni që ta keni pjesë prezente të dietave tuaja. Ai është i pasur me magnez dhe vitamina. Përmban edhe fibra, kalium dhe vitamina që ndihmojnë në shëndetin tuaj të zemrës. Gjithashtu, analizat laboratorike të përbërjeve fenolike në patollxhan zbulojnë se kjo perime përmban sasi të konsiderueshme të acidit klorigjenik, e cili shërben si një agjent antimikrobik, antiviral dhe antisëmundje për trupin dhe për shëndetin tuaj, dhe në këtë aspekt këshillohet që të përdoret nga të gjithë njerëzit. Patollxhani përmban shumë ujë, rreth 93% të peshës së tij, gjë që e bën atë një ushqyes thelbësor për trupin dhe për shëndetin tuaj, duke siguruar kështu edhe një mbrojtje më të madhe në rritjen e shëndetit tuaj të përgjithshëm dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Sigurohuni që në dietën tuaj të përfshini patollxhanin, i cili është një burim shumë i lartë i vitaminave dhe mineraleve të duhura. Patollxhani përmban gjithashtu edhe elementë jashtëzakonshëm të pasur me flavonoide, të cilët ndihmojnë shumë në këtë aspekt duke parandaluar kështu edhe komplikacionet të cilat e rëndojnë në trupin tuaj. Patollxhani është një nga produktet me vlera më të larta ushqyese, dhe sigurisht përdorimi i tij në dietën tuaj është një aspekt i mirë mbrojtës, duke rritur kështu edhe fuqinë e trupit tuaj. Ai ndihmon në uljen e rrezikut të obezitetit, diabetit dhe problemeve tuaja të zemrës. Konsumi i tij përmirëson shëndetin e lëkurës dhe ndihmon shumë edhe në këtë aspekt. Për shkak të përmbajtjes së lartë të flavonoideve dhe kryesisht substancave natrium, konsumi i tij mund të ndihmojë gjithashtu edhe në përmirësimin e shëndetit tuaj kardiovaskular. Ai ndihmon edhe kundër çrregullimeve mendore, madje përmirëson edhe kujtesën. Fibrat që gjenden tek patollxhani ndihmojnë në lehtësimin e kapsllëku dhe ndihmojnë shumë në këtë aspekt, citojnë ekspertët e Healthline. Për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminave, mineraleve, konsumi i tij ndihmon në funksionin e mirë të mëlçisë, të zorrës dhe të veshkave. Acidi klorigjenik që gjendet te patollxhani është të përgjegjës për nivelet e ulta të kolesterolit LDL në gjak. Patollxhani ka pak kalori, pa yndyrë dhe gjatë tretjes thith yndyrën e ushqimeve të tjera, duke ndihmuar kështu edhe në rënje në pesh. Kështu që ja vlen ta shtoni këtë perime në dietën tuaj unike. Edhe pse është e lidhur ngushtë me patatet dhe rritet gjithashtu njësoj si domatet, ai përmban përqendrim më të lartë të elementëve siç janë kalciumi dhe kaliumi, të cilët ndihmojnë edhe në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Përfshirja e patollxhanit në dietën tuaj është një element mbrojtës i trupit, duke ndihmuar atë që të funksionojë si duhet. Kjo perime përmban shumë vitamina dhe kripra minerale. Vitaminat e pranishme tek patollxhani janë ato të grupit A, B, C, K, ndërsa në mesin e mineraleve gjendet fosfori, magnezi, mangani dhe kaliumi. Duke i përfshirë këto produkte në dietën tuaj do ta keni më të lehtë të vini në ndihmë shëndetit dhe të parandaloni gjithashtu edhe komplikacionet të tjera të cilat e rëndojnë atë. Sigurisht që patollxhani është një nga produktet më të mira mbrojtëse për trupin dhe për shëndetin tuaj, ndaj edhe përdorimi i tij duhet të jetë gjithmonë në mënyrë korrekte. Ai është e pasur edhe me element që gjatë gatimit ndihmon edhe në reduktimin e një sër komplikacionesh. Ekspertët e Healthline cilësojnë se patollxhani është një nga produktet më të mira mbrojtëse që duhet të jetë pjesë e prezente e dietave tuaja të përgjithshme dhe gatimeve tuaja të shëndetshme. Vëmendje: informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja ti bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.